Dërdja ujrave të zeza në det përgjat shëtitores bregdetare të Durrësit mbetet një problem ende i pasgjithur. Edhe pse pushteti vendore mohon këtë realitet, ai është i pranishëm dhe vazhdon të shqetësoj banorët, por edhe frekuentuesit e shumtë të shëtitores, përfshirë dhe turistët e huaj. Përmes nismës Durrësi aktiv për një bregdet të pastër, një grup të rinj janë vënë në lëvizje për të nxitur aktivizimin qytetar për të dhënë fund ndotjes detare nga dërdja e ujrave të zeza. Këtu shikojmë që ka një ping-pong institucional sepse kemi një shkelje flagrante të ligjit me derdhjen e ujrave të papërpunuara në det. Ne do të vazhdojmë peticionin ton, do të vazhdojmë në ditët të përcaktuara sipas lejeve që kemi marrë nga bashkia Durrës dhe do të vazhdojmë të lobojmë për çështën e mosderdhjes së ujrave të zeza në det, ujrave të papërpunuara në det në lagjin numër 1. Gjithnjë e më shumë qytetarët durrësak po ndërgjegjësohen dhe reagojnë mbi çështjet e mbreta mjedisore që cënojnë shëndetin dhe jetën e të gjithëve, përfshirë dhe pasojat negative në zhvillimin social dhe turistik të bregdetit të Adriatikut. Zona përgjatë shëtitores bregdetare Taulantia, ashtu si dhe zonat përreth saj, janë pjesë e rjetit të vjetër të kanalizimeve të qytetit dhe shumë subjekte kanë ndërhyrë ndër vite në kolektorin e ujrave, duke bërë që ujrat e përdorura dhe të papërpunuara të përfundojnë në det. Dërdhja e tyre shkakton ndryshim të dukshëm të parametrave fiziko-kimik të ujit, ndotje të tij në një nga zonat më të frekuentuara të qytetit që vazhdon drejt veriut me plazhin e Curilave, tepër të pëlqyer nga vetë durrësakët.